Ekzekutivi shqiptar konsideron se gjetjet në raportin e Odihr për zgjedhjet e 21 qershorit janë realiste. Nga selia e kryeministrisë, ministri i jashtëm Ditmir Bushati, përveç se krenohet me standardet e zgjedhjeve të garantuara sipas tij nga qeveria, pranon edhe mangësitë në proces. Për te hapave dukshëm pozitiv të bërë nga Shqipëria, evidentimi mangësive që mbeten për të adresuar është për ne një udhërhyës për ato hapa që duhet ndërmerren me synim konsolidimin e procesit zgjedhor në Shqipëri me praktikat më të mira dhe angazhimet e OSBE Odirit. Akuzave të opozitës se zgjedhjet nuk ishin të lira, të ndershme dhe se nuk arritën standardet minimale ndërkombëtare, ministri i jashtëm ju përgjigjet me përfundimet e raportit të Odir, por këtë radhë për garën elektorale të 4 viteve më parë. Të krahasojmë qoftë me zgjedhjet e 2011-s ku flitet qartë për përdhunim të rregullat lojës, për ndryshim të rregullat lojës, për një KQZ totalisht partizane, ndërsa sot flasim për një politizim të procesit zgjedhor, për shkak se aktorët janë tillë, për mënyrën se si u administruar procesi zgjedhor në 2011-ën, për atë se çfarë ngjau me përfshirjen e gjyqësorit dhe trysnin që u bë në mënyrë që rezultati të inxhinierohej. Lidhur me paragrafët ku theksohen të dhënda mbi blerje votash apo mbi përdorim të administratës gjatë fushatës zgjedhore, Bushati tha se gjithçka do të bëhet pjesë e diskutimeve për një reformë të mundshme zgjedhore. Qeveria shqiptare është e hapur për të punuar me Odirin në këtë drejtim. Ka marrë një letër nga drejtori Odirit ku ata dëshirojnë që të vinë Tiranë për të diskutuar më konkretisht rekomandimet specifike se si mund të përkthejmë një plan të qartë masash. Kemi angazhim të plotë për të bashkunuar jo thjesht me to, por me aktorët e tjerë politik, me minorancën parlamentare. Por për të pasur ndryshimet ligjore, u shpreh Bushati, nuk mjafton vetëm dëshira e majorancës, por duhet edhe vullneti opozitës.